Përshëndetje shokëve, mirë se erdhët në një loj gare la frefire. E tani do vazhdojmë lojën në do shtojmë deri në. Po ciao lak. Ja, filluam shok. Po ciao. Këtu do ta shtoj prap. Shok ka ku erdhën në avion. Ja, shok po bjem. Ja, sez. Sala. O, te galetit këtu. Tjetëri po të godet ty, pësa duket. Po ku është? Ja, shikoja ku është të shoku, jatë. Edhe pak se bjute, edhe një goditi edhe do t'i japësh fund. Dike me vrap. Ashtë të gore, gore. Një dhe një dhe asish. Bërë shu të gore, se sa ka të ve. Bravo, asash. Shkemi shoku dhe vlaj i Fatjonit. A di që përbën vizit a i? Në vashko, e vrave e ke vrave. Në thash vashko. Një një letar shumë i bërë. Nuk kene vojtë të marrë shansë gjë, vetëm shko. Vetëm bërë për këtë. O të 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 shikë me kjetë është tri orë. Hajde këtë tikë. Vrap, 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 hikë, hikë, sa të të vrajë tjetër vrapa. Ashtë pa internet e shoku juja? Po. Po të shi dollë internet e.
بره باشش شو جاي استرى يدير اي تفودت فوتور الرف فوتور الرف شلا وين ارى فوت فوت بشوت جاد شوت جاد شو قال هسه لا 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 بو بو بص دي لا ايتاش دير سهيك فات هاي قديمة اودي ها سيد كوشي كبر كوتي جو بدا دقت ده ديتا تا تسطلت ده ديت يما شاش كيسن وزيكت يا ابو سهيك او ابو بور يا فوت بيت فوت يا زود عشان يسلم ديا بارزو تدب سيوكي بطوف Pistolated. What a pistol is. Bro, bro, here's the bro. I think he done from yesterday, is it? He poor. It's that. Tik dia zas darah, skor darah sudah tiada. Tapi skor kami hebat. Tik pula harova. Plus sebab kiri dah rede beta. Essere che di sopra me avrò ed il fitore quella storia guarda il resto vedi scoperto la cottiglia ti esce campo c'è dopo c'è fissato così non c'è fatto tanto Yeah! And spagadash! And spagadash! Really blow, really blow, really blow! Shook, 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 what are you shook? Yeah, this is my eve, why is my eve? Yes, I've just covered the photo of Boris. A kde se spáš, týpe? Se šipy staš. Škoda kutu je. A pa škoda rbaký den. A pa je bude, jesiš. Škoda tak. Bro, je bor. Ka? Bro, jak bro, pa prosí kýše kudu štory. Ši je bor, kudu kýše. Bor, fatiad. Sápa, ty si večetrin, he. Chevro yata. Gol forte, acho que tudo. Quem vai te apostar? E a tu que vai te apostar?
आपको पता है शुक्र आपको तीन अच्छे थे पर बुरा पास तीन के लिए अच्छे Rafa, ich habe ein bisschen Blut. Blut, bitte, was soll ich denn? Ich habe ein bisschen Blut. Das hat Bruder. Schön, wie die bei jeder. Stick am Medal. Lippe, was hoch. Lippe, was hoch, B. Was hoch, B. Schön, wie die bei jeder. Bravo. Das ist super, Leute. Was hoch, B. Is it another pot? Another pot for Velasco? Another pot! Bravo Velasco, Ekalova. Hets fatir, hets kur musu dal, vëtëm musu dal. Se sa të ketë vëa, vëtëm në rusë të jetë. Hets, hets, vëtëm hets. Shë destroj e bjerë tash? Destroj e bjerë, më bërë, datë. Të është posi të më është, një? Rusë, jëmë të povitë. Вот ты глупый, я шел. Ну, лошал, миллион му. А вот и глупка не подвал, лоба. Шути, хай. Das war ich in der Satzabrichel. Ich bin der Kunde, die du bist der Chineser. Und mit Morf. Das war mir hinten. Oh Mann. Travet. Aber du. Ich hab da auch schon gut da jetzt. Ich kann hier parallel. Kuti e shurët nga da? Mala. Mala vetë. E shku bërë pluba të tajë. Shko, shko, shko vroje, shko vroje. Apo ulesh atë e vëngë shto. E shkove ajë. Ush. Надо смотреть. Мус. Смотри, что. Нам чиней нужно. Ну там уже не ели. Котер вести, котер бывает дело. Сам вообще ты же. Këtë jam e një është ashtë të bërë. Këtë të mazë, më këtër. A i ku plashtë është ta? Për ta mbaj vitin.